pike pranverore do të jetë kjo fundjavë në territorin shqiptar me të gjitha karakteristikat të diell, vranësira dhe momente me pika shiu. Si pas Meteoalp, më i rrezikuar nga rebeshët e izoluara këtë të shtunë janë jugu dhe juglindja e vendit. Pak më i favorizuar është Adriatiku, ku do të ketë thellime pranësira, ka një përmisim të dukshëm dita e diel, ku moti është i thellë pothuajse në të gjithë ulërsirën perëndimore dhe vjen bregdetare. Moti do të jetë kështu relativisht i freskët, me temperatura që nuk shkojnë më shumë se 26 gradë. Jemi në temperatura tipike të pranverës. Madje ky maj na ngjason me një maj si ai i viteve 90, ku nuk është se menjëherë kaloi me mëngë të shkurtra. Maksimale luhaten 25-26 gradë. Edhe në fillimin e javës së ardhshme do të kemi prezente vranësirat. Kushtet e motit përmirësohen ndjeshëm nisur nga 15 maj. Prezenca e reshjeve do jetë më e pakët dhe do kemi më shumë ditë me diell. Deri në fund të muaj, temperaturat pritet të ngjiten deri në 30 gradë Celsius.